Kurvajta për erë të pare në Greqi, e mori vesh e zuri frika se mos vinja në shtëpitë të ti, me kupton? E di një shmerja apo jo? E? E di njeri? Asë njës e di, se nuk ka prej të mendja. Vajti mori në telefon në policinë e kakavijës, do ganën, me kupton? E tha, alo i ta, do vi njeri atje i ta një hamit, hamit i ta, që ka fshehur drogën në zorë të trash, i ta. Për kokët të mamkës! E të me yre policia mëjnene më shpunën në spital të janinë se me operuan për se gjalli për të theme, pa narkozë fare. E pane që s'kisha gjë, pane që pane me oqën qereku në zarës e trashe, që qyrë se kisha qenë nëse mure me kolit, po nuk e dinja. Vaj ta në Athini i tashë, mëre tashke, po shdeshe mëre birazer që e bere këte? He, më miti se s'mbaj me në ta, isha pishëm, se andaj pi me këpton, andaj pi që të justifikoj pis lekje që bërë në gjithiu, andaj këtej. Pa edhe unë si alash mangut, mora një shtepin gjithur me tashken, i mora fillin e korentit, janë gjitha në sahatë ti, tre vjetë në Greqi, s'ka paguar drita pare. Ore, për se gri... Se janë në naiv atyre, nuk ka prej të mendja, edhe në përmure vura rezistenca dhe nga poshte, me vinë të avulli që të theme të fletaronje. Vjeri erdi ka, piu një dizajtaqka, ne omon, një beri një zullum atje, një ta mare, një ta shpene në Shqipri, pa ku dhe të shpinte, ku dhe të vinte? Familjen e kishte në Greqie, vati e mërë në Lenka. Lenkën e kishte në Greqie, mori mamka ime, se u bera lemsh, u bera që u bef, qa se më ka prishu gjakun maskaraj. Vati në mamka, mi po si dhe vinte në mamka, duar bosh dhe vinte? E u këput, me raftë pika, bleu një pako kafe, me këpta, një kafe lori nga ato që eshe me të kruar. Vajti atje, jash pur i mamkës, e krojt i mamkës kreta, i ra një lavatriqe, mëre birazer, se atere jep të lavatriqe lori. Si mëre i pa fityr, ja mëri qeskën mamkës, a, i tha të lutem, unë kafejnë të ka pruar, qesejnë e kam për vete i ta. E mëri, mëre, lavatriqken, mëre, e mëri. E mëri kopriti lavatriqen. Edhe e ngarkoj nga korqa e prurin e Athine, edhe që të mbulon të gjurmet me mori mua në telefon. Alo, miti me tha, do vi se e mora vizën, tha, qa do të të sjele birazeri, tha nga me me dheu. Pa i që tha që, ajde në shtëpi një erë, tha, mblidhu me familjen, i që asja, një parqore ape dua, i tha shë. Do një vej, ardi, ardja i vajta unë me një tortë të madhe, po torta sa unë me kembe, me këpton, gjitha të para. Ja, shpura, shikir me lenkë, tha shë që të ardi buri shëndoshë. Kure ngrije taqka se me ishte ndenjur, me këpton, një të ngritu, një të equr qërapet, një të midhe në mua. Meri miti me tha, ti kam pro mos kujto, tha se janë të përdorur, apo s'kisha ku ti mbanja dhe i vesha vetë, me tha. Me ndoni ju qko pri që është, e? Edhe nuk me shtëndare, as njerë nuk me shtëndare, ako ma vazhdojnë të bepis leqë. Kujton e ise, pa edhe unë do iki, do t'alë, do iki o do mare malet, me me dhe unë nuk bet me mare biraze. E iki, sa me largë taqke, sa me largë kufirit, sa me largë dhe... Ah, kush mi qanë, alete mija, do largohemen nga Shqipëria. Kush mi qanë, alete mija, do largohemen nga Shqipëria. Mos i qajë, mos i qajë, të kam shpirtje, të kam e gjarë. Mu... Mu largo, mu largo. O të lutem shumë, dikur ti më lutë që mua, tash të lutem mund. Mu largo, mu largo, o të lutem shumë, dikur ti më lutë që mua, o tash të lutem mund. E o, baba gjusë i viti të rikë. E... Maj papagal ka të mitit, maj papagal ka të mitit! Këndoni ju pëllasin dhe lopët me kapitan! Këndojnë dhe galopët posi! E, ma baj viti tri, se këndon se leza në majtë malit, këndon edhe miza në bystë kalit! E ti, tun ma trupin, tun ma belke! Ah, maj zoq ka të mitit, mirgo mari që në ngordi pos në lëndër hata smizat të një. Qa bëshë, ja këshu është jeta?
Ardhëm në me me dhej për të ngërë mjaltë, e pa me bantë me garuz dhe sa po shkepemi. Edhe ca që i dinim për miqën në dualnë, armiqën në dualnë. E po, më mirë një mikë se sa një qifliko, baba Gjush. E? Se mirë thonë, më mirë miku se qifliku. Se ku gjenë një mikë sot, o baba Gjush, që t'ja qash alin edhe të ta qaje? Se po të rali, e? Se i rali gurit e shkërmoqi. I rali drurit e thavi, më rali mua, o baba Gjush, edhe më thmevi këmbë. O ferëndi, më mbro nga miku se nga miku mbrojen vetë. Po skaja, skaja, i zotje di ku i pikon qatia, skaja. Skaja, baba Gjush, skaja. Eh, ma i zotë ka të mitit, kër me lafosin për qati, ata që me mbajnë për qati kapelën e vitit të ri. E di si me vjena po jo, të marë rrugët e, se këtë nuk thonë, me dë gjonë, këtë nuk thonë, me mire mos, i nga dhe u i ligë, i këtë miku i ligë, me të thonë. E ashu është, baba Gjush, kjo është qështja, të rish apo të ikësh, se në mbytën derbederët, agalarët edhe berberët. Ta qëke, qëkemi? E, iqë. Are karagjoz, pira kim po mos piment, more vesha po jo me vesh... Ale, ikta shi, s'kam pun me ty se lafose me baba Gjushin këtu pa ikta... Pira kim po mos piment, tashe! E, në pira kim pime parantime, nuk pime parati qërbra që mbajnë e spekulantizm! E... Që thua... E, që thua ti baba Gjush, rite tjetri, e, kafe për doqke... Mësoj i rrugët e jetës. Edhe bibilushkën ja kam kapur me dorë. E i thosha, këtu bëjë qiqin tu i thosha. Baba Gjush, dhe gjënti, më lakte nga njerë dorën, e po thosha skagja, thosha skagja. Dorite, thosha, edhe do ma shpërblej. E, baba Gjush, pas kam rritur, gjarëpri në gji, baba Gjush, pas kam rritur. E, më zha, qka të mitit andaj mbeta pa martuar, se ma kanë bajtur anapo dha. Me këptane, kam bajtu gjarë për në gjipo, gjarë për ama, gjarë për që pinte raki pinte, me këptane. E marë anë greqi, ta benja njeri, e shpinja në supermarkate për marmalatë, me vësim të gjej për flokët, me këptane. Aji njeri, o aji miku që na i që i si mik që na doli armik. Paska, edhe ku shërirën një dhash për grua, po të se mërveshë. Gjarë pri bëhet njeri, gjarë pri do të fuqë në qypë të bjesh klarinetës me të materë e nëzirë. Asuat, baba Gjush, asuat, se gjarë pri kur i vjen gordja, dil në gjade vetë, ta shtyp makinate. Eh, more baba Gjush, me thoshte baba i gjore, se më vdi, një gjonë, kur më njoj t'i këta shokët, me tha, birë tha, shko në spitale dhe i që apandesi. Ure, baba i thash, po mua, së më dhejmë pa pandesiti, pëse ta e, shko e i që po të themë, por e së më dhejmë, po shko e i që, tha, se me këta shoki që ke ti, tha, do të plasa pandesiti, e zdo të zërë njeri me dorë, më tha. Po s'ka gje, të tëra këtu do lajnë, në këse botë do lajnë, të gjithë. Të lafësha, jashtë të bunë e bandit të lafësha. Që në këtë moment mund të lajnë, që në këtë moment Po zi, prapa! Jo, ma kusheta, une me kanarinka, po da! Ja, time, ke blirë gjithë, ha? E kam blirë. Për vit në ri? Për vit në ri. Sa e mëre? Po që të sa e mëre, sa e blirë, sa e shesë bëj. E qëtë? Po të rikin Amerikë të ti. Aha. E këtë djali dhe me ngelli shui... Ere. Me ngelli shui gjeli në dhore, duha të shesë, ku pëtëla, po jo. Duha të shesë, duha të siguroj të pëtëm parat e buletës. Po, sa e Po në ashtë i shmim fitestar 650.000 lekë kam unë. 650? E. Po që ka që mërë e biratën? Ore po, gjel Versace është kë shumë i shtrejnë. Ore, që është gjel madejin teme. E kam i shtyën me hara, me pajame, me këshu... Ote, lena shi. Qa kje? Po mirë, po leshe po i shumë. Ashtë i po të ta pleshe, le ma lekët dhe... Shiko halin ashtë, ma me vërkos në ashtë. Ashtë, e kam me po në kohën që unë e vështjen O nuazë aftu me kështë vëna që gjishtin. E lasë aty në shesë duke kullu hitrë harë atyome me hendit e unazën. Dheu! E le unazën e kam e kokër diamanti mu në kryet unazën. A i shtrejnë, ishe i shtrejnë? E? E shtrejnë? E kam lërë djetë Napoleon a Florin qërë këtë zohë këtë unazën, këpëton në ashi për 600.000 lekë ajo. 600.000? E 50.000 lekë bleva, gjeri 650.000 lekë.
kajesh, po e doni me. Ma jep mua 600 vizit. Ja, ja, vash. 1 minutë, 1 minutë. Qofse e kam nazën brenda ky, andaj është 650. A ku të theme për shpirë të plakës që e kam dashur? E, po e ka të dhjeru nazën ky, që që do të asbresh që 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 mimin ti. Por e djo. E ka vaja, e mu nazën e shkatë. Jo, nashi, unë po plasë e djo. Ja që po e 700 të ambilin këtë bambet. Kjo që? 700. A ti pse vjen sa ti e bezjet? O çe ti me, 750 ta marrun me. 700 te me, hajde ne. O ti, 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 po prita nasi. Ese, se stender o la, një sekund. Uj, uj, dora. Prita la. Sa i me kjo papuç. Unë e marr tash në vend 900, ne marr këtu. Ha? 900. Ma të lumë do na me. 900. Prita një sekund, sa i me ti? 950, do marr 1000. Prita. 1000 e marr tash. Po prita. 950. Jeni. Na sa me sa me te me çe bena. E kam paralizë sociale, ke kjo nga lufta. Ah, ke nga lufta. 1 milion e marrë. 1 milion. E, kam marrë birazë. E kam kena lufta. Më ka thua një gjerman që më kanë me plan, më kanë gjetë shkuar faqja që atë. Ah. Cila 1 milion çe te? 1 milion e 100 mijë te me te me te. Të vesh në Amerikë dhe të bëj. No, te me. Çe ke atë marrë? E fitoj gjy. Se fitoj që. Leta ma. E fitoj që. E mi qaf. Mi ma to leka që ke aty dhe ma gjelin di. Ha, një ato leka ti marrë i babuqi këtu. A, tu pepë që une. Një milion e qili. Do ti në merashe. He? I këta ma më ma fuqër i shere. Pa jem ta fuqë e gjakua kam të qanin. Mire. Mire. Pa përre në nga. Kundese, kundese. Ha, ta këzo që e këzuar vit në rrimë shumë jetar. E ti se ke, ku te me ja 10 kilo pa frikë. A, jo, jo, asu e. E, dhe se nga i birazë, se të angohë. E, shke ti më. Mamë dhe të ashtë. E, ti. Iri këtu shteta. Rotulloj e bacia. O, ke gëzuar e pesu një. Hajde shpit këtu të ashtë do me thënë. Ava, shoti, o të lë. Ava, shoti, ke gëzuar e shumë në ditë orë ti. 500. Sa le ke bleve gjelin ti? 500. Me dhe 4 ka këzoqë? Pa, edhe 450. Ato tja dhe futi aty në mrapa ku i ke. Gjeli në shita unë. E shita unë edhe e kësat me mlas loriri. Brëta me kur jamadi. Në po si e bëmë, në po si e lëmë banan. Ja, ja. Unë dhe me ishe me mlas loriri gjeli, ne ishe 50 mile kandidatë. Ty da lete gjeli ti, da, sa do nashi. Pa ku kishte mlas loriri, qa fleti? Pa që përgjani, e di ti, apo e di a i ke breu e hangi do me da. Iga që do nashi. Hop, i të dojë pak.